Hey guys, mirëmëngjes, gëzuar. Vati më përndjes të gjitha që më shkruajnë pa fund. Po shikoj tani shumë nga mesazhet që kanë ardhur dje par dje sot. Falë që nuk mundja t'ju ktheja përgjigje. Unë këtë ditë po kaloj me fëmijët edhe kam mbyllur çdo komunikim me rrjetet sociale për qëndruar me ta më shumë. Dhe për të dedikuar vëmendje, por për gjithë ata që më pyesin për porositë, po ju a lë këtu mënyrën se si bëhen porositë. Në aplikacion edhe banas është e hapur, se më pyesin shumë a është mbyllur, është e hapur në ditën e vitit 3, në datë 31 do të jetë e hapur deri në orën 16. Deri në orën 16, pastaj natyrisht stafi do shkojë pranë familjeve të tyre për të festuar dhe do të qëndrojnë pushim 1 dhe 2. Do rihapemi me datë 3. Pra, keni përshesh, paninë të mira, pasta, çati i lloj zemra deri në datë 31 në orën 16. Pastaj rikthehemi me datë 3. Ju përshafoj fort të gjithëve edhe festa të zgjuara.